Gjithëve. Një njeri që ngacmon shpinë duhet. Është shumë e qartë. Është keq që domosdoshme si ishte. Po. Dhe po sa më shumë ta ngacmosh, aq më shumë do rri këtu ai. Po, Gjesi, se mos më thuani se pas se të përqafova, se ti me më qafë. Me mu E bane. Kur më përqafon, më jep dashnin për një me, pa manipulim, kur një nëse për një. E ke ndjerë ndonjë nga mua kjo gjë? Okej. Kur një, se e një njërin kur një vjen nasi. Jo, vetëm. Kur një. Jemi dëshmitar të gjithë, okej? Qëtë minut, që, jo, ne, unë po ta si vllau. Në zot, betona, kur të më vjen qashtu, me manipulim, Kelly, Rumo. rregullon mikrofonin. Valloj, po unë nuk ta lon, nëse më vjen qashtu s'ta lon, amo qështu, që kjo është shoqënisht, unë jem të e ditë. Faleminderit, a kur të vjen ti mu, Shkëtu, a din... Ma, po qa e lidh Dani me Gjestin? Jo, Nikon, Nikon, qyqyr, Po qa e lidh Dani me Gjestin, mund ta di? Qyqyr, jena kon... Janë... Jo, jo, S'ka para si Po vetë më afru më rëmë, vetë më manipulu, do në manipulu ta qasë filmën e. Që ty jena kon, që ty jena kon të kesh, në mund t'ja prej kunin e sene, se... Bjondi unë i e disha, vogël. Po, veç, kur ka bo se unë e thesha një shoqënisht, nështë ta mërë ka respekt për mu. Veç, Ka kur respekt bo- për Je, mu. Po, më vëlla, se unë pa e bona në Jo, sepse argument në ky- sen, ky faktikisht nuk po hi unë respektonte. kur. Po, Jo, respekton. unë nuk ta.